From the center of Tirana to listeners across Albania and the world, The Morning Show with Blendi and the team, each morning from 7 till 10 on Radio Club FM 100.4. Mish, mirë se keni ardhur në klubin e mëqesit. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë fantastike. 8:17 minuta është ora në këto momente. Unë duaj që t'ju uroj mirë se ardhje në studion ton edhe Amantia Kapos. Mirëmëngjes. Përkthyese letrare dhe përkthyese e një libri që unë mbaj në dorë në këto momente, i cili është nga një personazh i njohur, Simone de Beauvoir. E them mirë? E shqiptoj mirë? Shumë mirë. Okej. Filozofia, pjesë e jetës saj, qëndrimet politike, feminizmi, marrëdhënia me Sartrin etj. Shumë gjëra, por ndërtohet edhe të qenit të një shkrimtare. Një shkrimtare që na ka dhënë romanin Gruaja e thyer. Me cilin kam përshtypjen unë që njerëzit do të merren pak, do të ndoshta shpresoj edhe flasin e lexojnë, por do të gjejnë realitet. Po, po, pikërisht. Do të të pyesë pak, se ky është një libër, ti po më thosh, është një libër serioz. Autori është serioz, qëndrimet e saj janë serioze. Çfarë do të thoshë se është ndjesia që të kalon ky libër? Ti si vend, për shembull, unë do të pyes realisht për këtë. Kur ti punon, e merr një libër për shembull dhe e lexon nga fillimi në fund, apo fillon e përkthen faqe mbas faqe mbas faqe? Jo, në fillim e lexoj nga fillimi deri në fund. Pastaj e lexoj fjalë mbas fjalë, rresht mbas rresht, kështu që. Po domethënë, e ke atë se unë kështu do të bëja, nëse do ta, unë s'e kam provuar kur, por mundojmë të kemi një ide të librit, edhe të gjuhës dhe të regjistrit, të gjitha, nuk është një punë, duhet bërë një punë paraprake, sidoqoftë. Pastaj varet edhe nga libri, varet edhe nga lehtësia e librit dhe nga. Po si përkthyesi ti do doje dije për shkak se si mbaron, kjo mund të vlerësonte edhe punën. Se si arrin deri atje. Surpriza. Po ka shumë përkthyes, edhe kjo më ka bërë shumë përshtypje. Ndoshta duhet provuar edhe kjo që e lën veten të transportohen nga historia, nga libri dhe e zbulojnë në fund librin, do të thënë historinë. Kështu që jam në impresionin e parë. Po cila ishte përshtypja që ty u dha kur e lexove deri në fund këtë libër? Po ky libër është shumë realist, kështu që edhe puna me të është i vështirë, është e vështirë sepse nuk flet për jetën e përditshme. Kështu që të punosh 8 orë me një libër, ditë për ditë, të zgjohesh në mëngjes në orën 8, të ulesh para këtij libri dhe të punosh, disa herë ka qenë e vështirë sepse situatat e jetës që përshkruhen aty nuk janë shumë të thjeshta, kështu që duke e përjetuar atë, vjen një moment që bëhesh një me personazhin kryesor dhe i përjeton në mënyrë të çuditshme. Do të thotë që ti ka ditë në jetën tënde kur ti je thellë, po themi në mes të një libri, që edhe kur shkon për ato shpresat e përditshme mund të jesh pak. Po, ka. Brenda një historie tjetër, një. Më ndodh shpesh që kur lë librin, marr makinën që duhet të shkoj të marr vajzën në shkollë. Jam komplet e utuar, nuk arrit dot të më duhen pak të një 10-15 minuta që të marr veten, që të dal, që të them që ku je. Nuk kuptoj ku jam, është shumë e çuditshme, është ndjesi shumë e çuditshme. Po edhe bukur. Edhe bukur se më bën që të uftoj. Sa herë ke qar duke përkthyer? Shumë herë. Kishar vërtet. Vërtet. Kanë qelluar pas kanë qenë libra të mira atë. Shumë të mirë. Ka. Do të thosha libra të këqij, në kuptimin libra të këqij që janë libra të mirë. Shumë të mirë dhe histori shumë të bukura, janë shumë të thella, kështu që më ka ndodhur edhe kjo gjë. Gruaja e thyer. Mësojmë gjithsesi që nuk është vetëm një grua, një personazh në këtë libër, por janë në fakt tre histori grash. Në fillim fare të pyes, këto tre histori që un paraprakisht nga biseda jon i di deri diku, a ndërthuren njëra me tjetrën në libër apo i njohim këto histori si tre histori paralele? Jo, janë tre histori krejtësisht të pa lidhura me njëra tjetrën, nuk kanë asnjë lidhje sepse janë tre gra që as nuk njihen, as. Le të themi as paralele nuk janë. Jo, fare. Edhe moshat janë komplet të ndryshme, kështu që nuk janë thjesht situata jete të marra dhe të vendosura para syve të lexuesit. Janë të treja këto gra, të treja të thyera. Në një farë mënyre po, që të treja janë të thyera. Dhe mendoj sepse edhe titulli Gruaja e thyer, edhe pse është titulli i novelës së tretë, i përshtatet shumë mirë që të trejave, sepse të treja në një farë mënyre janë thyer, janë zhgënjur, janë tradhtuar, janë tradhtuar, kanë kuptuar që gjithë ajo që ka ndërtuar nuk ishte jeta e vërtetë, që ka ndërtuar thjesht një ideal dhe që një ditë të bukur çdo gjë shkatërrohet. Njëra prej tyre më the është dhe një nën që zhgënjehet nga i biri i cili në fund vendos që të dëgjojë fjalët e së shoqes, jo të nënës
që ka ndërtuar jetën e tij, po themi. Dhe ajo ndihet e tradhtuar sepse tani e gjen veten çfarë? Pa kontroll mbi sepse i duket ajo është një grua rreth 6 jetave, grua shumë inteligjente sepse ka karrierë diçka në jetë, është pedagoge në universitet, kritike letrare, ka botuar gjithë ato libra dhe mendonte që i biri do ndiqte në një farë mënyre udhën e saj, të njëjtin shembull. Duke si një personazh Meryl Streep mund ta luante shumë, mund ta luante shumë mirë. Se se ka një ku nëna është, nuk është një film ku nëna është kontrolluese të birit. Aha. Kështu që një ditë të bukur i biri i thot që jo, duhet të lë doktoraturën, do vazhdoj gjërat të tjera, do futem në ministri, do sepse kam këtë mendime ashtu. Dhe do thënë është ideali politik, është karriera, të gjitha dhe kjo nuk arrin ta kuptoj, duket në fillim duket shumë gjë çuditshme që si ky njeri që para pak vitesh shkonte në demonstrat për të mbrojtur një ideal që këta e kishin rritur me kaq kujdes, me kaq dashuri, me kaq gjithë gjëra. Ai konformohet dhe bëhet pjesë e sistemit. Bëhet pjesë e sistemit. Një tjetër lev atje, po. Edhe shkënjen nënën. Nëna nuk është nga vetëm se unë mendova që ishte aq e thjeshtë një marrëdhënie vjerr nuse që nuk shkonte aq mirë se si ma bën kafena, ku do të shkoj. Kishte nga një nënë e cila don që i biri mbetet protestues apo demonstrues e mos konformohet me pikërisht dhe prandaj edhe ajo ka zgjedhur pak nga vetja këtu kam përshtypjen në zonja Beauvoir. Mendoj se po sepse edhe ajo ka mbrojtur shumë ideale dhe po mund të jetë sepse edhe kjo do të thënë personazhi kryesor është pak pak e majtë, kështu që ka elemente të vetë. Në cilin vit nëse di, në cilin vit ndodhin ngjarjet e këtij libri? Kur jemi në Francë apo jo? Në Francë po, ja, tre gratë franceze. Ky libër është botuar në vitin 68. Kështu që është tamam pikërisht në atë moment ku ka një lëvizje feministe, ku gratë fillojnë të shohin vetveten në një tjetër mënyrë, kundër sistemit, kundër kornizave, kundër gjithasaj që është krijuar deri aso kohë për gratë, sepse kallëpet për gratë. Ishin të gatshme. Sipas, po këta po dilin pak nga forma. A mund të lexoj një shprehje që një fjalim më sakt që më ka tërhequr vëmendjen? Është për të qeshur, u desh të më trathonte për të ringjallur netët e rinis son. Nuk ka gjë më të keqe se rutina, goditjet të përmendin. Shumë e bukur. Që goditjet përmendin, kjo s'ka. Ajo s'ka dyshim. Pare dyshim. Po dhe të pyesja, si përkthyese, si grua, si pjesë e shoqërisë tonë sot. Si gjen ato qëndrimet që zonja Beauvoir po mban këtu edhe ato mesazhe që po kërkonin që të përcjelli. Gruaja shqiptare kaq vjet më vonë nga 68-a 2014-a dhe ja ku jeni ju, gra në karrierë dhe moderne dhe të gjitha, po si e shihni? Qëndron ky libër, si qëndron ky libër në bibliotekën e gruas shqiptare, po them. Mund të qëndrojë dhe qëndron shumë mirë. Dhe përqafoj kam përshtypjen. Do lexoj gjithmonë dhe me laps në dorë. Jo, është libër shumë interesant sepse ky aty duket domethënë edhe shkrimtari se sa mendimet e tij mbeten universale, mbeten aktuale në çfarëdo lloj kohe. Ndoshta nuk e di, shekullin tjetër atë mund të duken qesharake, po për momentin edhe tani në shekullin 21. Pra, disa nga këto betejë janë ende aktuale tek ne. Janë tetë aktuale, po jo vetëm tek ne kam përshtypjen. Në gjithë botën, në gjithë botën, në Francë, në Itali, në Shqipëri, unë këto tre vende kam jetuar për momentin, kështu që mund të them që këto tre gra mund t'i gjesh shumë kollaj mund të jetë afër teje, mund të flasësh ashtu, thonë janë situata të përditshme. Është interesante sepse janë gjitha idetë Simone de Beauvoir, sepse është libri i fundit që ka shkruar, do të them romani i fundit që ka shkruar, pastaj ka vazhduar të shkruajë edhe autobiografinë dhe ese të tjera. Po do të thënë janë mundohet të transmetojë idetë si për shembull liria vetjake, ndërtimi i individit, ajo që thashë më parë që gratë nuk duhet që të zhgënjehen, nuk duhet të ndërtojnë ideale të kota, sepse do të thënë ideale
lëpet nuk janë ashtu si kallëpet që sepse këshuna kanë edukuar dhe duhet jemi konform ndaj tyre, duhet të mundohemi të futemi në këto kallëpe në mënyrë sa më ideale, pastaj secili mundohet ta krijojë këtë ideal. Alternativa është që të ndërtoshin kallëpet sipas formës që ke? Alternativa kjo është, po, që sipas personit duhet që të... Apo është formës që ke, se mund mos kesh informë për zakë të rëpa. Sipas ideve, varet nga dëshira dhe aspirata që ke në jetë, në bas të këtyre duhet të ndërtosh, nuk duhet të ndërtosh jetën tënde në bas të familjes, apo në bas të karierës, apo në bas të kësaj, në bas të asaj. Për personin tënd. Të personin tënd. Mund sikosh edhe një kthesh tek vetja. Po ajo është liria vetjake, zgjedhjet që bën në jetë dhe mbi të gjitha përgjegjësitë që ke pastaj ndaj këtyre zgjedhjeve, se nga momenti që e ke zgjedhur, do të thënë e ke futur jetën në një farë rjedhe që duhet pastaj të. Po mjedisin ton mund thonë, qoftë për gratë, qoftë për burrat. Për shkakun që liria vetjake mbaron kur formon familjen. Formon familjen, e pastaj lirit mbarojnë. Për gratë sidomos, le ta themi se qendrimi i shoqërisë është pak hipokrit ndaj grave. Ja u bre nën, pritë që ke këto, etj. Por edhe ndaj burrave, të paktën në letër, ekziston që tani do shtrohesh se e kupton. Të paktën në letër. Me fëmijë, në letër. Po, më tregam shumë, siç është, po tash është ashtu. Për burrat, domethënë në letër ekziston. Pastaj ka devime rrugës. Gjithmonë për burrat bëjnë lëshime në përgjithësi. Do të pyesë këto. Cili është pa dashur dy historitë të tjera? E tham këtë për nënën e zhgënjur, por dy historitë të tjera nuk do i zbulojmë. Lëm lexuesin që ta gjej vetë, sepse janë mboll interesante dhe janë këtu brenda. Po doja të pyesja, çfarë roli ka burri në këtë libër? A ka burra që janë personazh, a mendon se ajo mban një qendrim ndaj meshkujve? Në fund fare kam përshtypjen që libri vlen kur lexohet edhe nga pikërisht. Seksi tjetër, se sekset ekzistojnë vetëm si së bashku, për ndryshe pasaj do të kishte as sens. Që më thua për burrat në këtë libër? Roli i burrave është shumë i zbet në këtë libër. Te i pari, te novela e parë, mund të jetë si mbështetje, sepse duke qënë se çifti nuk është në krizë, edhe pse, në thëmë, pas zhgënjimit të nënës, gjithçka në një farë mënyre merë për masat të çuditshme. Në këtë rast çifti është i konsoliduar, kështu që nuk ka probleme. Domethënë i shoqit është si një mbështetje deri në një farë fe, deri në një farë mënyre. Pastaj në fund bashkohen sërish, rigjejnë veten, kështu që nuk ka. Te dyti është si një punching ball, do thosha, sepse monologu që bëhet i drejtohet atij, i drejtohet familjes. Kështu që aty ka shumë probleme, do thënë, probleme sociale. Kështu nuk del në të vërtet. Burri nuk del përzi një thesë boksi, po më thuaj, që goditet vazhdimisht. Vetëm grushtat e kësaj, dufi i kësaj është ndaj një burri që nuk përgjigjet, po. Pikërisht. Ndërsa i treti është më shumë burri që ka krijuar situatën në të cilën gruaja gjendet si viktimë ndis thonjzave, sepse nuk mund të jetë viktim, sepse edhe ajo vete ka kërkuar një jetë të tillë, kështu që vjen një moment që duhet pastaj edhe ta pranoj të. E ashur me gratë, zonja të bëvuar. M'fal. Nuk u jep shumë, kam përshtypjen unë, shumë kështu. Shpresa të kota, edhe fryrje. Jo, të bëvuar këtë ka pasur gjithmonë, do të thënë që nuk ka dashur të krijojë këto klishet që janë gratë kundër burrave. Do të thënë ajo gjithmonë i ka konsideruar si gratë si burrat njësoj. Dhe duke u nisur nga kjo ide, nuk mundet në asnjë moment të jetës së saj të mendonte që të mbronte në një farë mënyrë gratë. Prandaj jep dhe këto shembuj kaq konkret dhe kaq thatë, kaq drejt për drejt, për të thënë këto janë, kjo është jeta, zgjohuni. Po zgjohuni, nuk ka nevojë domethënë që të qani mbi vetveten e të thoni të shkretat neve, ja kështu kjo shoqëria, nuk dalim dot nga këto. Kështu nga ky moment që edhe ajo ka qenë gjithmonë e kritikuar për këtë gjë, edhe nga feministet. Po. Edhe pse feministet pastaj më vonë kanë kuptuar se çfarë donte të thoshte nëpërmjet ideve të saj dhe nëpërmjet filozofisë së saj. Po thon kjo është interesante të bëvë. Literalisht kështu kur thot burrohuni. Jo, prandaj. Edhe ajo kjo ka qenë një gjë shumë e bukur dhe të bëvuar, se ajo asnjëherë nuk ka dashur që të ishte të burrorojë, të dukej si gjysmë burr, ka qenë gjithmonë një grua shumë e bukur, shumë elegante, por ama ka ditur shumë mirë të mbrojë idetë vetat,
të jetë për krah së artrit, po të jetë shoqe në jetë, po gjithashtu dhe individ dhe personalitet të krijoj personalitetin e saj. Çfarë do të thotë që personaliteti dhe individi mund ngrihet edhe mbi gjininë, po themi të njeriu pa pyetur për këtë. Në nivel intelektual ku aty është janë është edhe ideja e gjithë ekzistencializmit. Që do thënë duhet qënja është qënje, nuk mund ta tia për një seks që do thua është kështu është ashtu. E qartë. Më pëlqen Amantia Kapo, duhet të të falenderoj. Faleminderit. Për punën me këtë libër, për bisedën tonë sot këtu, edhe për fitilat që na fute me sepse u bëra shumë kurioz për ta lexuar sa më shpejt. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ishte Amantia Kapo, miq dashur, përkthyese e këtij libri nga Simone de Beauvoir, është Gruaja e Thyer, tani në një librari pranë jush.